Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Kloçi zhvilloi një takim me socialistët e Shkodrës mbi rinë energjizimin, i pyetë për thirrjen e kryebashkiakut Velia në SPAK, i cili qëndroi më shumë se 6 orë në prokurinë e posaçme. Kloçi tha se SPAK-u apo e gjithë drejtësia e re është një produkt i realizuar me vullnetin dhe me votën e Partisë Socialiste. Ne do jemi të hapur, nuk do gjykojmë dhe nuk do komentojmë asnjë veprim të drejtësisë së re, shtoi Kloçi. SPAK-u apo e gjithë drejtësia e re është një produkt i realizuar me vullnetin dhe me votat e Partisë Socialiste. Një drejtësi e re e cila këtë do duhet të arrinte në sy të opinionit publik. Pra të gjykoj në çdo rast në cilën gjykohet se ka nevojë për të analizuar, studiuar, verifikuar dhe më pasaj gjykuar. Pra s'kemi asnjë shqetësim përsa i përket asaj çfarë qytetarët duan në fakt në vendin tonë, që të ketë një drejtësi e cila parimin e parë ka pashëndetshmërinë. Pra ne do të jemi të hapur dhe nuk do të gjykojmë dhe nuk do të komentojmë asnjë veprim të drejtësisë re. Ne kemi marrë tashmë një vendim për mos komentuar asnjë veprim të drejtësisë re. E kemi ngritur këtë drejtësi të re me parimin e parë që politika mos ndërhyjë në vendimarrjen e saj. I pyetë për reformën zgjedhore, Kloçi deklaroi se deri më tani ka ngjecur për mungesë vullneti nga opozita, teksa tha se është e pamundur të realizohet vota migrantëve apo depolitizimi i komisioneve zgjedhore. Reforma zgjedhore është reforma një kodi elektoral i cili kërkon 84 vota në parlament dhe ligjvënësi kur e ka ndërtuar kushtetutën dhe ligjin ka menduar që do të ketë forcat përgjeshme politike të cilat do duan të ulen në tryez, të negociojnë me tyre dhe të marrin vendime për sa i përket ligjeve të rëndësishme të vendit. Mungesa e vullnetit nga krahu i opozitës na la në një situatë e cila tashmë i është drejtuar parlamentit dhe besoj fort që parlamenti do të ketë vullnetin me 84 vota për të realizuar disa problematika që kanë të bëjnë me reformën zgjedhore. Padyshim siç e folëm dhe sot dhe këtu në Shkodër, do të kishim shumë dëshirë të realizonim votën e emigrantëve, do të kishim shumë dëshirë të realizonim depolitizimin e komisionit zgjedhore, por mungesa e opozitës shumë gjatë në atë komision na bëri të pamundur të gjenim diskutim, negocim edhe vendimarrje në komision. Ndër të tjera, Kloçi theksoi se PS po punon për zgjedhjet e ardhshme 2025 që të marrë dhe mandatin e katërt.